Ja maj men, ja dhe vëllë pa kjo, mi më gjitha funit. Po nuk shove në burë, te me gjithë i romën. Ja që ti ka të përfit, hajde merë, hajde. Hajde o zotri, hajde për të këmë bëktim me të orë punë. Një të një o zotri, më dhe të gjubin kohëm, për të bëgën tërtes. E ti të ajo. O familje i mosh, një të familje me intelektualit ti për të o zotri. E kam bërë babën ingjinerë, o zotri. O qato, hajde këtu, hajde o qato. O qato, unë një të familje të mëra ti për të o qato. Një të qimë e në që Një brazë një të fortë të sërbe, në të i përë, në familë e i përë, në të i përë një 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 një